Në rëkome që të dashur, erdhi koha të kalojmë në studion tjetër për të zhvilluar rubrikën e përhershme që realizojmë mjeku me ne. Këtë javë së bashku me ne është ginekologu Adde Keqa. Do të flasim për menopauzën, simptoma, diagnostikimin, trajtimin e shumë çka tjetër. Mirë mëngjesi, doktor, mirë se erdhët. Mirë mëngjes, më sugjë. Kratësi, so që jeni mirë ju, faleminderit shumë për kohën, se dim sa të ngarkum jeni gjithë mjekët, sinqerisht jemi mirë njohës, faleminderit shumë. Fillimisht, doktor, menopauza nuk është sëmundje, por është proces fiziologjikë, pse shkaktohet? Po, mirë e thatë, menopauza nuk është sëmundje, është proces natural, biologjik, apo si që thatë ju fiziologjik, si që është edhe puberteti, si që është edhe shtatzania, prandaj nuk konsiderohet smundje, për një gjendje naturale, që ndodhë përshkak të ndërprerjes, ulljes e funksionit të vezoreve, dhe rrjedhimisht edhe rënjës e nivellit të hormoneve që përdohën në vezore. Karakterizohet me ndërprerjen e përhershme të ciklit menstrual të një grua. A janë disa simptoma para prakesh që të paralajmërojnë se i duke kaluar në një fazë që nuk është asfak e letë, manifestohet të shumë gra në mjërat ndryshme? Po. Menopauzës i paraprin një fazë që quhet perimenopauzë, e cila parafërsisht gjatë diku afër 10 vjetë. Fillon diku të rrëth moshës 42-3 vjeqare, dhe gjatë kësa i fkohe shfaqen disa simptome që lidhen kryesisht me nivelin e ullë të estrogenit, që është hormoni kryesor që jep atë feminitetin një gruaje, dhe si rrjedhoi e nivellit ullë të estrogenit, atër vinë këto simptome. Fillimisht simptomi kryesor që e paralajmëron një grua se është ju kaluar për fazën e perimenopauzës dhe menopauzës janë çrregullimi i ciklit menstrual. Ato fillimisht bëhen më të shpeshta, po dikur fillojnë edhe të mungojnë, për shembull mungon një cikël 2, mandej lajmërohen, rivendosen sërish me mujt ton, mandej prap mungojnë disa cikle. Kjo është shenja dhe simptomi i parë paralajmërues se një grua vetëm po kalon për këtë fazën e perimenopauzës. Mandej janë shenjat simptome të tjera, siç janë ato vazomotorike, afshet e nxehta, djersitjet e natës, çrregullimi i gjumit, luhatjet e disponimit emocionale. Pse po ndikon të kjo pjesa emocionale? Po krejt kjo ja atribuohet nivellit ullë të hormoneve, të estrogenit kryesisht, dhe veprimit të tyre në organizëm, ku shkaktohet dhe më thonë këto çrregullime emocionale, nga një herë në matë theksume deri në depresion. Dhe më thonë, krejt efekti është në... Duhet të kemi shumë kujdes. Pardon? Duhet të kemi shumë kujdes. Po, pa tjetër, sepse nëse arrin deri në atë fazë ku shfaqet e shenjat e depresionit, patjetër që duhet trajtohet. Po çka është më rëndësi nisen, përpos që femnat gratë duhet të njoftohen më tepër me këto simptome, që janë të natyrshme, është më rëndësi shumë që edhe burrat pak njihen me këto shenjë. Bile burrat më shumë, doktor, që patjetër, sepse duhet ta kuptojnë këto si një proces natyral, që kanë partnerë dhe bashkëshortë të tyre dhe ta pranojnë dhe ta mbështesin gruan gjatë kësaj faze. A kalon kjo fazë? A sa zgjatë? Po, themi çrregullimet të disponimit? Po, këto, si që thash, këtë kjo faza perimenopauzës është tikon 10 vjetë. Wow. Menopauza konsiderohet që, dhe më thonë, një gru është fund në menopauzë, kur ka kalun 1 vjetë, sepse na nuk mund të dim para prakisht nëse është në menopauzë, se nuk e dim, a do të vijë cikli radhës, po në njërë retrograde dim kur kanë kalu 12 muaj prej kohës kur ka qenë cikli fundit, atë e themi se është në menopauzë. Prej asas fazë, mandej fillon faza e postmenopauzës, ku fillon disa simptome tjera dhe pak vjende të qëtësimi i këtyre simptomeve që janë ma theksume fillimisht, po mandej shfaqen disa probleme tjera shëndetësore. Duhet të trajtohet, duhet të kemi kujdes, sidomos kur jemi të pjesë a shëndetit mendora, se mund të zgjasë ndoshta edhe më shumë se 10 vite, po a jetë dikush pak ma gjatë, a mund të trajtohet, si duhet të përgaditemi, ndoshta për motrën, ndoshta për nënën, për një grua që e njohim? Po, me që thamë se menopauza nuk është smundje, atërë duhet të adim gjithë se nuk ka kur, nuk ka shërin, nuk ka nëjë trajtim që e shërën dhe ndërprejnë këto simptome. Po, thjesht trajtohet... Nuk duhet të kërkojmë, se është proces natural. Po, thjesht mund të trajtohen simptomet. Si mund të trajtohen, si është terapia, doktor? Po, terapia fillimisht me qenë se kemi ullit të nivellit të hormoneve, mund tjetë terapia zëvendësuse hormonale. Mirë po mendimet në bot për aplikimin e kësoj terapisë që në ndara 50-50, pro et kontra. Izbut simptomet, përshkak se kur të merën terapi hormonale,
kompenzohet estrogeni që i cili nuk është nivelet e duara, mirë po në anën tjetër duhet të ketë kujdes, sidomos te gratë në anamnezën e tyre familjare kanë dikon smut me kancerin e gjinit apo tromboemboli, të kenë kujdes dhe të mos aplikohet kjo terapi sepse mund të ketë pasoja. Po metodë më e mirë për trajtimin e këtyre simptomave janë rregullimi i stilit të jetës. Ushqyeshmëria e shëndetshme, aktiviteti fizik është shumë i rëndësishëm. Shumë e rëndësishëm sepse përmirëson edhe qarkullimin e gjakut, metabolizmin, pagjumësinë, gjitha këto simptome që shfaqen në menopauzë. A mund të ndodhë një menopauzë e hershme? Ndodh, po, mundet me ndodhë diku në 2-4% rasteve, gratë rreth moshës 40 vjeçare kalojnë në menopauzë të hershme. Zakonisht faktorët shkaktari kryesor nuk dihet, po është ndërlidhur me faktor gjenetik. Na i pyetim zakonisht kur ndodhet dikush, i pyesim se a ka ndodhur te nana, te motra, te halla, te teza, dikush familjar që kanë kaluar në, domethënë, menopauzë të hershme. A mund të ndodhë ndonjë shtatzani gjatë kësaj periudhe të menopauzës së hershme? Gjatë perimenopauzës, kur ka ciklet kohë pas koshme, mundet me ndodhë shtatzani. Nësa kur një herë kemi këtë konfirmu me domethënë gjendjen e menopauzës, qoftë edhe e hershme, nuk mund ndodh shtatzënie sepse nuk ka ovulacion. Nuk ka ovulacion, po a ka ndonjë efekt them pozitiv mbetja shtatzon para menopauzës gjatë kësaj periudhës në për të cilën po flasim? Mbetja shtatzon është gjendje edhe ajo natyrale, fiziologjike, normale. Sigurisht, po a, se shpesher kam dëgjuar, është një moshë e caktuar diku, falni, para menopauzës që preferohet një grua të kalojnë në shtatzani. Shtatzania është e mirë çdoherë kur do të ndodh, po edhe ajo ka kohën e vet. Do thotë me kalimin e moshës, dikur rreth 40-tave, edhe aftësia për të mbetur shtatzon të femrat zvoglohet. Zvoglohet. Prandaj nëse mbetet, ajo është veç çështje pozitive. Mirë, shumë a shkakton menopauza, domethënë të lashën që e kena shumica, peniveve grave, shtim pesh. Po, po, sepse po, sepse me kalimin e moshës vjen ditë e ngadalësimi i metabolizmit, përjedhoj, vjen dhe i të qëgullimit të ndryshme në deponimin e yndyrnave, do më thonë, ushqimi që merët, metabolizohet dhe eliminohet ma nga dalë, atëherë këtu vjen dhe i të deponimin e yndyrnave, ateroskleroza dhe sistemet që shfaqen sistemin kardiovaskular, mandi dhe sistemin osteomuskular. A ndikon të kishtrat? Po si, po si. Është një prej shkaktarëve kryesor që thash simptomeve të më të vonshme, përpas që ndikon në sistemin kardiovaskular dhe sëmundjeve të zemrës, ndikon edhe tek eshtrat, sepse për pasojë të mungesës së estrogjenit, kalciumi përthithet më tepër prej eshtrave dhe kemi rrallimin e masës ashtrore, prandaj eshtrat janë më të prirura për lëndime, për thyrje edhe për dëmtime. Po si ndikon e përmendet edhe problemet kardiovaskulare, si mund të ndikojë? Edhe kjo ja të rritbohet, në thonë mungesës e estrogenit, më letë vjen dhe deponimi i ndyrnave në gjak, krimi i plakave aterosklerotike, hipertensionit dhe gjitha smundjeve mandej që vinë si pasoj e kësaj. Parandaj e cika aktiviteti fizik, dhe ushqimi i shëndetshëm janë shumë të rëndësishme, ndoshta më të rëndësishme se terapia zëvendësuese hormonale e cila i ka ato ont negative të saj. A duhet të jemi të përgatitur paraprakisht përveç mirëshqyrjes, aktivitetit fizik, të marrim ndonjë vitamin shtesë? Vitaminat janë të mirë se ardhuna. Çdo herë. Po para përgatitja psiqike është shumë e rëndësishme. Siç e thash për dy, edhe gruan, edhe burrin, në mënyrë që të kalojnë sa më lehtë këtë fazë të jetës. Sepse mos harrojmë, gratë diku 1/3 e jetës e kalojnë menopauzë. Wow. S'është fare. S'është fare. Prandaj thash që duhet ta kemi përkrojnë edhe të burrave. Të burrave. Pse trajtimet e limfomës, doktor, shkaktojnë menopauzë dhe pamjaftueshmëri kur jemi tek pjesa e ovariane? Kryesisht, gjitha smundjet malinje që trajtohen me radioterapi dhe kemoterapi mund shkaktojnë disfunksion të ovareve. Radioterapia jo aq nëse nuk e prek regjionin ku janë vendosur vëzore, domethënë pelvikun. Ndërsa kemoterapia është terapi sistemike dhe mund shkaktojë disfunksion të ovareve, vështirësisht prej ka kombinime të ndryshme tash që përdoren, po disa shkaktojnë më pak, po disa shkojnë edhe në 50% e më tepër disfunksion të vëzoreve, rrjedhimisht edhe menopauzë. Për fond doktora kalojnë me shkojnë menopauzë. Terminologjia menopauzë për mashkujt nuk aplikohet, meqense pasi tham që menopauza konsiderohet kur ka mungesë
të ciklit menstrual, meshkujt nuk kanë ciklin menstrual. Por në kuptimin e zvoglimit të nivellit të hormoneve, testosteronin, këtë rast, që është ekvivalent i estrogenit, ndodhet tek meshkujt, po nuk është tërë pak dikur në moshë matë shtyrë, se të gratë. Aha, mirë shumë. Doktor, faleminderit shumë për këtë bised dhe kohën që e gjetët edhe ishit të në studion. Ishte kënaqësi, faleminderit. Faleminderit shumë. Ju përshëndet. Gjithatë mirë. Kalofshit mirë. Faleminderit. Hajde, Petri. S'është fair. Nuk është fair. Grot shtatzani. Grot menopauz. Okej. Grot. Lëhatje të hormoneve, të emocioneve. Edhe ju të nditën. Rene. Rene. Pas një problem. Nuk është fair. Për një me nuk është. Si t'ju kope në uri tash. Shka tash. Nuk është fair. Shka, i, qështë pëse s'është fair? Jo, nuk është fair. Hajde për debatojnë, është tash fëllë. Qa me bu tash na, fëllë. Qka, unë qa pëdoj na me bu, kalë zëmi po bëj. Jo, po për shizë rastin. Jo, po qka me bu? Fëllë tash. Gjenis të këndërt. Që për do kërra shumë feministe. Në për këto faza, në për të cilat kalojnë gratë, ti lutë, ma shumë mirë kuptema, mirë sjelje, ma shumë respekt, ma shumë dashni, se në faza, në për të cilat kalojnë gratë edhe meshkuj sigurisht nuk kalojnë, e nuk mundën e mi kuptu. Po. Pik, shumë e thjesht. Aha. Jo, më zbirë prej provokime të regjisë se po folim pak palidhje. Regjia pak është të motivu. Letë më smedali kamere me folë prej regjisë. Hajde në këto. Kajtërja është në më thamë një bif me regjinë, ku unë i përfatësaj ata dinjësisht këto. Dhe unë për i përfatësaj kështo, për i përfatësaj të i filtë u pak, adhe unë pak si një politikan. Ndërmjetësus, a, i bashkë bisedimeve. Laj qahat. Ron, kaltrin, kaltrin, kaltrin. Hej, a po shkura dikon? Ku? Hajde. Ika. Ja. Pret, se kina me bëtë qëto... Qështë me bëtë që cani? Samir. Ma, në bëtë që më t'ja hujqin a i sense? Jo. Qëka e të po? Ma një fatë. Okej, ugu. Qa është të mundu me ljubë? Te shohem, së për diqka. Pretni, se kina me bëtë një trep. Hajde. Është shumë interesant. Dhe që shumë a bënd të mola. Ha, full t'i kështë të formatizu iPad-in. Kompjuterin. Që, tarararam, okej. Këna me shku të lojmet, edhe para... Që, lojmi ekskluziv, para 14 minutave ka dollë. Hajde. Êshtë fresh, i freskët në otëvëllaj.tv. Osmani sot në Bruxelles përfaqëson Kosovën në samitin e BE-s. E po, e ke po, se ke po, se i konë në zonë. Hina, e konë më mje, e konë nuk me po. Na burra do të një këshyrë të sene, na do të një shkumë, na do të një përcjet lojmet, na do të me punë nuk, do të... Kështu që, presidenti a vison... Jeta për ndryqat ose po ma vronësynë, palim dirit shumë. Pa tjetër. Presidenti a vison Osmani ka othuar për në Bruxelles. Ku do të përfatësoj?